Njësisë bashkiake numër 2 në Tiranë do të shtohet një kopësht dhe një shkollë e re nëntëvjeçare e cila po ndërtohet nga e para dhe do të jetë gati brenda këtij sezoni arsimor për afro 1000 fëmijë. Shkolla e cila po ngrihet në afërsitë të qytetit Studenti, në zonën e njohur si Shkaldaja e Vjetër, do të marrë emrin e ish-kryeministrit Bashkim Fino, i cili u nda nga jeta këtë të hënë pasi e humbi betejën me COVID-19. Fëmijët e kësaj zone një kohë shumë të gjatë, u bë rreth 20 vite. Shkojnë dhe zbresin deri te shkolla Melgameno, tek shkolla Labinoti, tek shkolla Kosova dhe duke argjuar një orë në vajte, një orë në kthim, nga 2 orë në ditë, 300 ditë vit, 600 orë. Në 600 orë një fëmijë mund të mësojë gjuhën tuaj, mund të merret me një aktivitet sportiv, mund të luajë një instrument. Kështu që unë besoj që jo vetëm i kursejmë kohë, po japim kësaj zone një nga shkollat më cilësore. Do të ketë një emër dinjitos, emrin e Bashkim Finos, të një kryeministri që na bashkoi në ditët më të vështira. Dhe në një zonë ku është bashkuar edhe Veriu, edhe Jugu, edhe Tropoja, edhe Tepelena, ku janë bashkuar dhe realitetet rurale me urbane, emri Bashkim Finos i bën realisht të nder. Kryebashkiaku zbuloi se shkolla do të marrë emrin e deputetit socialist Bashkim Fino, ndërsa një rrugë në PKT zonë do të mbajë emrin e deputetit të ndjer Sokol Oldashi.